Komisioni Europian I kërkon opozitës shqiptare që të tregojë pjekuri politike të jap fund bojkotit të kuvendit. Zyrtarë të Brukselit thanë për televizionin Klan se bojkoti nuk është mënyre mirë të bërit politik dhe kontribuimit në proceset integruese të vendit. Kryeministri Berisha tha se pjesëmarrja e jashtëzakonshme e shqiptarëve në mitingun e 8 dhjetorit është një motivim më tepër për plotësimin nga qeveria të angazhimeve historike për integrimin në Bashkimin Europian, si dhe liberalizimin e vizave. Por Edi Rama tha se opozita do të qëndrojë stoike përballë asaj që ai e cilëson presion ndaj kundërshtarëve politik. Ai përsëriti sërish kërkesën për të hapur kutitë e 28 qershorit. Rama vijon bojkotin edhe ndaj pyetjeve të televizionit Klan. Kreu I OSBE-s në Shqipëri deklaron se qeveria shqiptare ka ndërmarrë nisma të guximshme ligjore në luftën kundër korrupsionit. Ai përmendi një sër masash strategjish që japin garanci për një efikasitet në këtë betejë kundër fenomeneve korruptive. Teksa Shtetet e Bashkuara të Amerikës pushtojnë masat e sigurisë dhe angazhimin ushtarak në botë kundër terrorizmit, Agjencia Shtetërore që merret me sigurinë e transporteve ka publikuar pa dashje në internet detajet mbi praktikat e kontrollit të pasagjerëve nëpër aeroporte. Liga e Kampioneve ka përcaktuar përfundimisht 8 skuadrat që kalojnë në turin tjetër të turneut. Ndërkohë televizioni Klan dhe Supersport do të sjellin sërish sonte emocione nga ndeshjet në grupe që do të vendosin për fatin e kualifikimit të 8 ekipeve të tjera. Me mbrëma të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan për të njohur me ngjarjet kryesore të kësaj të mërkure të 9 dhjetorit. Komisioni Europian edhe një herë I kërkon opozitës shqiptare të lërë pas bojkotin e punimeve të kuvendit e tregojë pjekuri politike dhe demokratike. Pasi nuk është kjo mënyra e zhvillimit të dialogut politik dhe kontribuimit për integrimin e vendit. Komisioni Europian vlerëson se Shqipëria po bën një progres të mirë në rrugën e saj drejt anëtarësimit në Bashkimin Europian, por kritikon opozitën socialiste për bojkotin parlamentar. Duke u përgjigjur për televizionin Klan lidhur me bojkotin e opozitës, komisioneri Edi Rama tha se ajo nuk tregon as pak pjekuri politike. It is not a European way of doing politics to boycott parliaments. Nuk është një mënyrë europiane të bërit të politikës. Të gjithë duhet të sigurojnë që duhet të përmbushen kushtet që ky bojkot të marrë fund. I would very much welcome Albania making good progress on the EU accession process. Mirëpres progresin e mirë të Shqipërisë në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Europian, por një prej kushteve kryesore të kriterit politik të Kopenhagenit është stabiliteti politik dhe maturia demokratike. Bojkoti parlamentar mund të përkufizohet si kundërshtim me maturinë demokratike. In contradiction with the democratic maturity. Deklarata u bë në përfundim të një konference të organizuar me Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal të Presidencës suedeze, që kishte në fokusin e saj përpjekjet e rajonit për kapërcimin e krizës ekonomike dhe bashkëpunimin e vendeve të Ballkanit në rrugën e tyre drejt integrimit evropian. Në të morën pjesë 200 zyrtarë të lartë të rajonit, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Pjesëmarrësit e konferencës dhanë mbështetjen e tyre të fuqishme për integrimin evropian të Ballkanit në tërësi dhe nxitën qeveritë përkatëse të përparojnë me shpejtësi në rrugën e reformave. Kryeministri I vendit Edi Berisha sot deklaroi se pjesëmarrja e një dite më parë në mitingun e 8 dhjetorit ishte një motivim më shumë për të dhe qeverinë që I drejton për të përmbushur të gjitha angazhimet historike në proceset integruese të Shqipërisë në familjen e përbashkët europiane, e sidomos për liberalizimin e vizave, një objektiv që synohet të arrihet brenda 6 mujorit të parë të vitit të ardhshëm. Në një komunikim me mediat, kryeministri I vendit nga ana tjetër është shprehur se Edi Rama nuk I njeh zgjedhjet e 28 qershorit, dhe këtë nuk e bën për interesat Parti Socialiste për vetëm të mafjas. Kryeministri Edi Berisha e përkufizoi një takim të jashtëzakonshëm mitingu zhvilluar në 8 dhjetor në sheshin Skënderbej, në ditën që shënoi plot 19 vjet nga rënia e komunizmit. Kryetari I qeverisë doli posaçërisht përpara medias për të falendëruar të gjithë pjesëmarrësit dhe garantuar ata se kjo mbështetje do të përkthehet në angazhim edhe më serioz të qeverisë. Mitingun më madhështor në historinë e kryeqytetit u bashkuam si kur ndonjëherë më parë. Ndaj dhe unë, duke u përkullur me nderim të madh, me mirënjohje të thellë, dëshiroj t'u përqafoj të gjithëve ju për aktin tuaj fisnik. Nderimin që I bët 8 dhjetorit, datës që ndau historinë, ne u bashkuam në shesh mbi gjysmë milion qytetarë, si kur ndonjëherë. Sot ne jemi shumë, jemi më shumë se kur. U mlodhëm
edhe për të festuar, përpjekjet dhe arritjet tona 19 vjeçare, e marrë këtë mbështetje masive si një përgjegjësi të madhe, si një detyrim madhor që me përkushtimin më të madh dhe total të qeverisë sime dhe administratës të bëjmë çdo gjë që ëndrat tuaja t'i shtrojmë realitet. Për masën që mori festimin në sheshi ditës së pluralizmit, kryeministri e lidhi dhe me momentet e rëndësishme që ka përjetuar vendi vitet e fundit. Kryeministri kujtoi anëtarësimin në NATO, zgjedhjet me standardet më të mira të shënuara në historinë e vendit, shqyrtimin e kërkesës për statusin kandidat në Bashkimin Europian, si dhe liberalizimin e vizave në 6 mujorin e parë të vitit 2010. Ajo çka unë pash, preka, ndjeva, ndigjova në shesh ishte vërshimi i lajmeve të mëdhej të entuziasmit, të optimizmit, të shpresës, të besimit. Pra, sheshi Skënderbeg ishte zbukuruar si kur ndonjëherë në historinë e tij, me idealet e Dhjetorit, me idealin europian të qytetarëve shqiptar. Në deklarimin e tij, kryeministri hodhi akuzat ndaj kryetarit të Partisë Socialiste. Berisha e cilësoi Ramën pinjoll të diktaturës, që refuzon të njohë rezultatin e zgjedhjeve për arsye që lidhen me interesat të mafjes. Sot pas 19 vitesh, një njeri, një udhëheqës i Partisë Socialiste, por do të më falni, do të shprehem, një udhëheqës pa brek, sepse siç ka dalë zotëria e tij në plazhet publike, nuk ka një politikan të vetëm në botë që të ketë dalë. Nuk ekziston një politikan që vazhdon karrierën politike pas një akti apo gesti të tillë. Pra një njeri deklaron se do shkelmojmë votën tuaj vetëm për interesa mafioze të pastërta. Ai që i mohon fëmijëve të atësin, ai jo votën, por është i gatshëm të mohoj ju çdo gjë. Ky pinjoll i një babe që firmoste ekzekutimin e intelektualëve, pikërisht muajin kur shembe i muri Berlinit, në shpreh se është krenar me trashëgiminë e tij. Ky, zotëri, nuk ka asnjë interes opozitar, nuk ka asnjë interes demokratik, ka thjesht vetëm një kauzë mafioze, kauzë e cila qëndron në përvetësimin e qindra mijëra, mos miliona metër katror troje publike në Tiranë me klanet mafioze që drejtojnë dhe i drejtojnë. Përpjekja e tij për të luajtur me votën tuaj dhe vullnetin tuaj, do të marrë përgjigjen më serioze ligjore. Dhe se çfarë do që të bëj ky bos i aleancës punisto-mafioze, s'do mundet kur të bllokoj çmontimin çdo ditë të klaneve mafioze që ai udhëheq, nxjerrin nga kthetrat e tyre të pasurive publike që kanë përvetësuar vendosjen e tyre para ligjit. Dhe në këtë betejë, edhe një theksoj, në absolute nuk do të ketë asnjë nuancë politike. Ata të cilët vënë në dyshim karakterin jo politik të kësaj betejë, i ftoj të paraqesin qoftë dhe dokumentin më të vogël ndaj cili do, dhe të provojnë nëse Sali Berisha do të qëndrojë një lloj apo jo. Organizimin e mitingut në shesh, mazhoranca e shoqëroi edhe me vendosjen në kalendar të 8 dhjetorit si festë kombëtare. Por Edi Rama u shpreh se opozita do të qëndrojë stoike përballë asaj që ai vetë ka cilësuar si presioni i kryeministrit ndaj politikës dhe kundërshtarëve të tij kryesor. Por nga ana tjetër, në një komunikim me mediat, ai nuk ka preferuar sërish të kthejë përgjigje pyetjes së ardhur nga gazetari e televizionit Klan, lidhur me përgënjeshtrimin që një ditë më parë socialistët europian i bën një deklaratë të tij për një mbështetje të mundshme të kërkesës së Edi Ramës për hapjen e kutive të votimit të 28 qershorit. Në daljen e tij të parë pas kthimit nga Praga, ku mori pjesë në Kongresin e Partive Socialiste Europiane, kryesocialisti Rama ka reaguar lidhur me përplasjen që patën deputetët e opozitës me policinë në pallatin e Kunatit të deputetit Dashamir Peza. Në një konferencë në Bashkinë e Tiranës, Rama kërcënoi kryeministrin Berisha se do të përballet me padidhje dhe kallëzime në gjykatë dhe në organin e akuzës për ato që ai i cilësoi si shpifje dhe sulme barbare ndaj opozitës. Ne, të zgjedhjet vendore të opozitës na ka përballë më të vendosur se kur. I shkreti Sali mendon se do t'ja hedhë duke bërë sikur nuk i dëgjon shqetësimet tona të mëdha dhe në anë tjetër duke i skenuar shfaqjet poshtra, si ajo e djeshmja, ku kujton se i tregon dhëmbët kundërshtarëve përmes agresionit bandites në një pronë e supermarkete private, po ku në fakt tregon panikun alarmant që e ka mbërthyer dhe shtyn në sjellje e veprime dëshpëruara.
Televizioni Klan tentoi të kërkojë komentin e krye socialistit për përgënjeshtrimin që zëdhënësja e Kongresit të Partive Socialiste Europiane, zonja Thompson, në një intervistë telefonike, i bëri njoftimit për shtyp të dalë nga selia roz, se në këtë kongres u propozua një qëndrim mbi zhvillimet politike në Shqipëri dhe sa i mori pëlqimin e të gjitha partive pjesëmarrëse. Por përgjigjja e Ramës, e cila vazhdon të jetë e njëjta prej muajsh për të gjitha pyetjet që i drejton Televizioni Klan, ishte kjo. Fare Sandri. Por në suazën e zhvillimeve më të rëndësishme politike të ditës, për akuzat dhe kundër akuzat që kemi dëgjuar në këto ditë të fundit, kam ftuar për të kuptuar më shumë me komentet e tij ministrin tonë të punëve publike dhe transporteve, zotin Sokol Yoldashi. Zoti Yoldashi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Ditë ngarkuar, periudhë ngarkuar kjo edhe për ministrin tuaj, për angazhimet qeveritare, por natyrisht edhe për politikën. Le ta nisim pak me komentet e kryeministrit të vendit Edi Berisha lidhur me angazhimet e jashtëzakonshme që i dalin qeverisë shqiptare, motivuar edhe nga pjesëmarrje e djeshme në mitingun e 8 dhjetorit, festës e Europës, apo të rrëzimit komunizmit. Në fakt, një koment në lidhje me miting dhe pjesëmarrje. Ka qenë një miting jashtëzakonshëm, kështu që unë do të thoja që dita sotme ka qenë një ditë akoma në efektet e të djeshmes, një miting që unë ka marrë pjesë në për të thoya 10 apo po 100 mitingje të Partisë Demokratike, asnjë nuk ka qenë si ky. Asnjë në këto përmasa ishe jashtëzakonshëm, ishe vërtet jashtëzakonshëm dhe duhet lexuar siç duhet. Duhet lexuar si një respekt, një tribut ndaj atyre që rrëzuan komunizmin në Shqipëri dhe që vazhdojnë të jetë njëjtët njerëz që kanë mbi supet e tyre misionin për ta bërë Shqipërinë të arrijë atë ëndër që patën shqiptarët në 90-ën për ta çojnë në Europë. Është një rast unikal në Europën lindore që janë po të njëjtit njerëz që vazhdojnë të çojnë përpara misionin. Duhet lexuar si një mbështetje për qeverinë. Kishim gjysmë milioni shqiptarësh dalë në shesh për të dhënë mbështetje kësaj qeverie dhe reformave të veta, dhe duhet lexuar si një mbështetje më e madhja e mundshme për iniciativat e fundit të qeverisë, veçanërisht në atë që po quhet lufta kundër mafjes dhe strukturave të saj. Pra kemi një mbështetje të qartë masive të qytetarëve ndaj qeverisë dhe ndaj reformave të saj. Kryeministri edhe sot në përshëndetjen që i bëri gjithë pjesëmarrësve rreth 500.000 mitingut të dieshëm, u shpreh se do të vijojë angazhimi i qeverisë shqiptare për të hequr nga duart e klaneve mafioze pasurinë shtetërore të marrë në mënyrë të palishme. Madje ka pasur dhe akuza të drejtë për drejta dhe konkrete në lidhje me këtë fakt. Zoti Yoldashi, cili është komenti juaj në lidhje me këtë fakt, duke ju referuar dhe disa aksioneve konkrete të cilat janë ndërmarrë ndaj ndërtimeve të palishme në kryeqytet? Komendi im është shumë i thjeshtë që ne do të vazhdojmë të kryejmë detyrën tonë zbatim të ligjit për të kthyer qytetarëve të gjitha ato hapësire publike që janë zënë nga grupet e interesit, nga grupet mafioze në afërsi të kryetarit të bashkisë. Kjo do thotë që ne do të veprojmë me forcën e ligjit në çdo rast që do të konstatojmë. I fundit ka qenë ndërtimi në rrugën Urani Pana. Do të sjell vetëm një shembull. Për ndërtuar një pallat 12 katësh, zotëria ka marrë me qira një rrugë. Është rast i pa hasur, nuk besoj në asnjë vend të bobës, nuk ndodh, as në Zimbabwe nuk ndodh. Marrësh rrugën me qira dhe mbi rrugë ndërtosh një pallat. Dhe për më tepër ti paguash shtetit 81.000 lekë të vjetra në vit. Nëse ju, po e përsëris të njëjtën figurë, nëse ju parkoni makinën te kish hotel Peza, që është afër atij pallatit të Dash Pezës, dhe nëse lini makinën aty një vit rresht do të paguani 365.000 lekë. Zotëria nuk ka lënë makinën, ka lënë 12 katë pallat dhe paguan 81.000 lekë të vjetra. Në hapësirë publike. Ajo është hapësirë publike, është hapësirë e qytetarëve të Tiranës, është një rrugë të cilën ne kemi vendosur ta kthejmë në rrugë, duke zbatuar një vendim të Këshillit të Rregullimit të Territorit të Republikës së Shqipërisë, i cili ka përcaktuar që aty ka qenë dhe duhet vazhdojë të jetë një rrugë. Se ka pretendimet e opozitës që prishja nuk është e lishme. Jo. Nuk është e bazuar në një vendim kryesor. Është e pahishme dhe e padenjë që deputetët e opozitës të dalin si dele të vëna përpara nga bariu i tyre dhe të shkojnë te hoteli Dash Pezës dhe të mbrojnë një hotel të ndërtuar mbi rrugë, sepse në atë rrugë që ne po tentojmë të zhbllokojmë nuk kalojnë vetëm demokrat, kalojnë qytetarë të Tiranës pa dallim bindjesh politike. Dhe është një rrugë e kryeqytetit që duhet i kthehet kryeqytetit dhe që do t'i kthehet kryeqytetit, sepse ne jemi të vendosur të mos tolerojmë asnjë cënim të pronës publike për interesa mafioze. Janë këto interesa që kanë bërë që në Tiranë të ndërtojë 47.000 metra Fideli, 145.000 metra Tandulaku, 62.000 metra Arjan Leskaj, 25.000 metra, 26.000 metra Tomdoshi dhe kështu me radhë. Por Tirana nuk është pronë në këtyre zotrinjve. Këta kanë drejtën e tyre të pamohueshme, të ushtrojnë dhe të bëjnë biznes në kryeqytet për duke respektuar rregullat dhe duke respektuar çdo nen
çdo gërm të ligjit. Nga ana tjetër, duke mos cënuar as 10 cm vetëm truall publik që nuk është pronë e tyre, nuk është pronë e Edi Ramës, por është pronë e qytetarëve të Tiranës. Ka qeveria të gjitha faktet për bën verifikimet e nevojshme? Sigurisht që i kemi të gjitha faktet. Për Tiranën? Jo, kudo ku të haset. Fenomeni është masiv në Tiranë. Është masiv në Tiranë sepse Edi Rama për 10 vjetësh mbledh rrotull ti grupet forta me interesat pista, mafioze, të cilat i përdor për përfitime ekonomike dhe për përfitime politike. Dhe janë po këto grupe që kanë bërë që një pjesë e medias pastaj të çedoj dhe nga komentator të kthehen në klient të ndërtuesve dhe rrjedhimisht nga klient të ndërtuesve në klient të zotit Rama. Dikujt i ka dhënë një garazh, dikujt i ka dhënë një shtëpi, dikujt i ka dhënë një dyqan dhe i shikojmë televizion një enturazh, njerëz që parapëlqejnë të quhen veten analist, që dalin dhe vetëm mbrojnë zotin Rama, por nuk mbrojnë fakt zotin Rama, mbrojnë njëri dyqanin, tjetri garazhin, tjetri shtëpinë. Zoti Oldashi, nga drejtuesit vendor socialist ka patur edhe akuza që kjo është një formë ndërhyrje në autonominë vendore. Dhe vetë kryeministri i ka kërkuar disa ministrave të kabinetit qeveritar, përfshirë dhe ju për ndërtuar një zyrtërisë është nevojshme për të krijuar këtë lloj komunikimi dhe për të vendosur drejtsinë në vend. Atëherë, kryeministri ka kërkuar dialog me drejtuesit e njësive të qeverisë vendore për sa i përket kompensimit të granteve për financimin e investimeve të tyre, por nuk ka të bëj me këtë tematikë. Kjo tematikë është shumë e pastër, sepse mbrojtja e ligjshmërisë është detyrim parsor i shtetit. Pra, inspektorati, në rastin konkret, inspektorati i ndërtimit nuk ka asnjë detyrë më të parë se sa ajo e respektimit dhe e ruajtjes së zbatimit të ligjit në të gjithë territorin e vendit. Sigurisht në ato territor që ligji ngarkon. Territori i caktuar është në qendër Tiranës, duke qenë në qendër Tiranës, duke pasur një vendim të KRTRSH-s të kohës kur kryetari i KRTRSH-s ka qenë Fatos Nano, është i titulluar të ndërhyjë dhe të kërkojë zbatimin e ligjit. Megjithatë, zoti Rama ka pretenduar që në KRT pjesëmarrës kanë qenë edhe përfaqësues të qeverisë shqiptare dhe ky miratim ka ardhur dhe me bekimin e tyre. Atëherë miratimin fjalë është bërë në intervalet 2001-2002, kur nuk ka pasur përfaqësues të qeverisë, ose kur përfaqësues e qeverisë kanë qenë përfaqësues po të zotit Rama, dhe dhënia e qeras është bërë nga Këshilli Bashkiak i Tiranës po në vitin 2002, kur ka qenë tërësisht i kontrolluar nga zoti Rama dhe nga partia e tij. Pra nuk ka asnjë implikim të përfaqësuesve të qeverisë sotme apo të opozitës djeshme në këto akte që kanë çuar në cënimin e pronës publike dhe në katandisjen e rrugëve në trojë ndërtimi për dash pezën e me radhë. Zoti Oldashi, këto janë të gjitha akuza cilat vërtetohen, verifikohen, po hyn në suazën ligjore për të parë dhe për të vendosur rregull mbi këtë kaos të madh të cilin pretendon dhe qeveria shqiptare. Por megjithatë mos harrojmë akuza që vijnë nga opozita, e cila ka vendosur tashmë të bojkotojë punimet e kuvendit. Dëgjuam edhe zotin Rama që ndrojnë stoik për të mos hyrë në kuvendin e Shqipërisë. Sa acarojnë këto akuza të ndërsjellta? Dhe sa ky bojkoti i opozitës, i cili mund vijojë edhe si një formë reagimi ndaj këtyre akuzave, mund të cënojë proceset integruese? Atëherë bojkoti i opozitës është zgjedhja e opozitës. Detyra jonë ndaj opozitës është t'i krijojmë gjitha kushtet për një proces parlamentar të plotë. Dhe këto kushte ja kemi krijuar, oferta që ne kemi bërë ndaj opozitës ka qenë një ofertë e ndershme, nëse duan të jetojnë zgjedhjet, le të vinë kuvend, ne jemi angazhuar të krijojmë një komision hetimor në drejtimin e tyre për të hetuar ato fenomene të zgjedhjeve të cilat mund të hetohen. Por jo ato çështje mbi të cilat ka një vendim gjykate, pasi një vendim gjykate është një vendim gjykate i paatakueshëm. Por opozita nuk kërkon këtë. Opozita kërkon ose kur themi opozita më mirë themi zoti Rama. Zoti Rama nuk kërkon zgjidhjen e problemit, zoti Rama kërkon pikërisht bllokimin e problemit. Dhe gjitha kjo bëhet në suazën e politikës thjesht personale të zotit Rama dhe të konsolidimit të forcës tij brenda PS-s dhe të interesave të tij afat mesme dhe afat gjata. Nuk ka asnjë gjë në veprimin e opozitës që e lidh me interesin e socialistëve të thjeshtë që kanë votuar PS-n apo qoftë edhe të grupit deputetëve të PS-s. E gjitha bëhet për të shërbyer vetëm interesit individual të Edi Ramës në funksion të ambicieve të tij politike. Ka interes peng proceset integruese të Shqipërisë duke parë parasysh opozita kërkohet në kuvend. Fakti është që po e mban peng Partinë Socialiste, ka një lëvizje të brendshme aty, të cilën nuk gjykoj dot, nuk i bëj dot një balans të them se sa pesh specifike ka brenda PS-s. Shpresoj që vedia brenda socialistëve, dhe kur them brenda socialistëve i referohem kryesisht grupit parlamentar duke përjashtuar këta milionerët që nuk kanë asnjë lidhje me PS-n, por që janë lidhje thjesht individuale të zotit Rama, por tek ata që janë socialistë tradicional, shpresoj që të rritet vedia të kuptojnë që
i kanë hyrë një aventurë që nuk të çon as vikundit, çon drejt marginalizimit të vetë PS-s, dhe kjo do të ishte shumë e dëmshme për gjithë sistemin demokratik të Shqipërisë, se PS-ja është partia e madhe që duhet mbetet e madhe. Me rrugën ku ka hyrë, rrezikon të kthehet në një partizë. Në opozita mbetet aset i pluralizmit gjithsesi. Zoti Ylldashi, unë ju falenderoj. Falenderoj për prezencën në studio, për sqarimet që na solën dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit. Ishim në këtë intervistë me ministrin e Transporteve dhe Punëve Publike, zotin Sokol Ylldashi, për të bërë një koment mbi zhvillimet politike të aktualitetit. Ndërkohë ndalim në një tjetër informacion të ditës. Kryeministri i vendit Edi Berisha ndodhet në Bonn të Gjermanisë, ku po merr pjesë në një kongres statutor të Partive Popullore Europiane, ku parashikohet ke takime me lider të rëndësishëm të së djathtës europiane, por ka folur duke u shprehur se 2009 ka qenë viti i arritjeve të mëdha të Shqipërisë. Kryeministri Berisha ndodhet për një vizitë dyditore në Bonn të Gjermanisë, i ftuar të marrë pjesë në Kongresin Statuor të Partive Popullore Europiane. Në fjalën e mbajtur përpara liderëve europian, kreu i qeverisë shqiptare përmendi arritjet e Shqipërisë gjatë këtij viti, duke përmendur si më kryesoret antarësimin e vendit në NATO, zgjedhjet e pranuara ndërkombëtarisht si më të mira të zhvilluara ndonjëherë dhe luftën me tolerancë zero ndaj krimit të organizuar dhe mafias. The year 2009 was also a great year for my nation, my country. Albania joined NATO on April last year. On June 29, we got a parliamentary elections, which were qualified by all international observers and watchdogs as the best in the history of the country. As elections that there have been no manipulation of results, neither irregular counting. As election which every vote was counted, photographed, filmed, broadcasted to the screens, even in the squares of the towns, and right to central election commissions. These elections provided me the possibility to continue the European project of my nation, which is the best and most fundamental one. We are proceeding with deep reforms. We are trying to strengthen our fighting against organized crime, against corruption, against mafia. Zero tolerance to them. This is our motto. Our nations in the region are trying hard to get integrated into EU. And I definitely take this process as performance-based one. And this is because this is the best interest of our citizens. Në fjalën e tij, Kryeministri Berisha theksoi gjithashtu se në një manifestim madhështor në sheshin Skënderbej, festuan mbi gjysmë milion qytetar, festuan të gjithë ata që kanë vuajtur nga ngritja e murit të Berlinit dhe që kanë gëzuar lirinë, shpresën dhe besimin për të ardhmen nga rrëzimi i këtij muri më 8 dhjetor. Kryeministri shqiptar tha se i vetmi që nuk festoi ishte lideri i opozitës, ai që sipas tij përkra bojkotin për shkak të lidhjeve të tij familjare, duke dëshmuar kështu se rrëzimin e murit të Berlinit e përjeton si një tragjedi familjare dhe politike të tij dhe të grupit që përfaqëson. Në këtë vizitë, Kryeministri Berisha shoqërohet nga deputeti i Partisë Demokratike, njëkohësisht dhe kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Gert Bogdani, i cili gjatë kongresit bëri përpara një plateje të gjerme të rinj të Partive Popullore Europiane, një ekspoze të zhvillimeve politike në Shqipëri, duke u ndalur veçanërisht tek lideri opozitar. Kreu i OSB-s në Shqipëri ka deklaruar se qeveria shqiptare ka ndërmarrë nisma të guximshme ligjore në luftën kundër korrupsionit. Në një konferencë të zhvilluar në kryeqytet, kreu Robert Bosch është shprehur se janë njësër masash dhe strategjish që japin garanci për efikasitet në luftën ndaj fenomeneve korruptive. Ambasadori i OSB-s në Shqipëri Robert Bosch ka thënë se Shqipëria ka ndërmarrë masa të guximshme kundër korrupsionit. Deklaratat e kreut të OSB-s erdhën gjatë një tryeze të rrumbullakët mbi ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit. Albania has undertaken several bold anti-corruption measures in the recent years. I will mention a few. Shqipëria vitet e fundit ka ndërmarrë disa masa të guximshme kundër korrupsionit. Këtu mund të përmend miratimin e strategjisë për parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit dhe për qeverisjen transparente 2007-2013, miratimin e një numri të konsiderueshëm ligjesh në përputhje me legjislacionin e BE-s,
Krimin e sistemeve online për regjistrimin e bizneseve dhe për prokurimet. Politika e decentralizimit që po vazhdon në vend siguron gjithashtu garancinë nëpërmjet angazhimit civil në proceset vendimarrëse të qeverisë vendore. Gjithashtu janë parashikuar edhe masa më të mëdha kontrolluese për pasuritë e zyrtarëve publik. Në takim ishte i pranishëm dhe kreu inspektoriatit të lartë të kontrollit dhe deklarimit të pasurive, Adriatik Llalla, i cili nënvizoi rolin e këtij dikasteri në luftën kundër korrupsionit. Inspektoriati i lartë, si një ndër institucionet kryesore në luftën kundër korrupsionit, ka angazhuar të gjithë kapacitetet e tij intelektuale ligjore për të arritur sukses në përballimin me kësaj sfide. Ne së bashku, Inspektoriati i lartë dhe shoqëria civile, jemi dy vektorë që shkojmë në të njëjtin kamp. Ky pozicionim në hapësirë kundër korrupsionit na nxit të krijojmë së bashku një dualitet të fortë në një aleancë solide. Në takim mund diskutua edhe mbi rolin e gjyqësorit në luftën kundër korrupsionit, si dhe efektet që sjell ky fenomen i dëmshëm i shoqërisë në rritjen e informalitetit. Lëvizja zgjohur në një protestë përpara selisë së Bashkisë së Tiranës ka denoncuar abuzimet që ky institucion dhe kreu i saj sipas tyre ka të bërë me lejet e ndërtimit. Lëvizja zgjohur ka denoncuar në një protestë të saj përpara ambienteve të Bashkisë së Tiranës abuzimin që ky institucion dhe kryetari i saj ka kryer me lejet e ndërtimit. Sipas përfaqësuesve të kësaj lëvizje, qëllimi i protestës është të pasqyrohet korrupsioni i kryebashkiakut të Rama dhe përfitimet e rrethit të tij. Sot kemi paraqitur versionin shqiptar të një korrupsioni lakuriq. Kjo nuk ka lidhje me foton lakurishsin e kryetarit bashkisë, po ka lidhje me një korrupsion i cili bëhet hapur, ku lejet e ndërtimit janë objekti kryesor. Dhe këto janë pronë e politikanëve dhe deputetëve të Partisë Socialiste. Siç e shikoni, kemi paraqitur sfondin e zi, ku prapa këtyre fshihen interesa akoma më të errta, të cilat te i kalojnë interesat e Deli Jorgjit apo të Dash Pesës dhe të shumë politikanëve të tjerë, të cilët janë përfshirë në këtë farsë. Reagimi i lëvizjes zgjohur vjen vetëm një ditë pas ndërhyrjes së Inspektoriatit të Ndërtimit për të shembur pallatin e kunatit të deputetit të Partisë Socialiste, Dashamir Peza, godin kjo e ndërtuar në pronë publike. Vetëm një ditë më parë u përkujtuar rënia e komunizmit në Shqipëri, një dedikim që edhe emisioni opinioni gazetarit Blendi Fevziu ka bërë duke nisur nga dita e dieshme. Ngjarjet e dhjetorit të vitit 90 do të jenë edhe sonte në fokus të këtij emisioni që do transmetohet menjëherë pas përfundimit të ndeshjeve të Champions League. Opinion do të sjell pjesën e dytë të takimit të Ramiz Alis me studentët e dhjetorit që do të kërkonin më pas të sillnin ndryshime të rëndësishme politike në vend. Çfarë u diskutua në këtë takim? Cilat ishin problematikat që studentët i paraqitën kryetarit të presidiumit të kuvendit Ramiz Alis në një moment kthese në historinë e pluralizmit në Shqipëri? Gjithçka është diskutuar në këtë takim, do të keni mundësi ta ndiqni në emisionin Opinion sonte në mbrëmje. Çamët kanë përshkallëzuar përpjekjet e tyre për njohjen ndërkombëtarisht të çështjes tashmë që po e kthen në një kaos të vërtet. Partia për Drejtësi dhe Unitet ka nisur një promemorie krejt Bashkimit Europian në Shqipëri, nëpërmjet së cilës kërkohet që të ndërhyet nga ky organizëm i rëndësishëm që Greqia të njohë fajin e masakrës ndaj popullsisë çame, por edhe një sër të drejtash të tjera, të njohura ndërkombëtarisht nga qeveria e fqinjit tonë jugor. Përfaqësues të komunitetit çam i kanë kërkuar bashkësisë ndërkombëtare dhe autoriteteve më të larta të shtetit që t'i imponojnë Greqisë pranimin publik të fajit, lidhur me genocidin e ushtruar ndaj pleqve, grave dhe fëmijëve që mbetën të vrarë dhe të tjerë që vdiqën rrugës, nga uria dhe vuajtjet në rrugëtimin drejt Shqipërisë. Nëpërmjet një promemorie, kryetari i Partisë për Drejtësi dhe Unitet Shpëtimi Drizi, si dhe deputeti Tahiri në ditën botërore të luftës kundër genocidit, kanë ritheksuar kërkesat e këtij komuniteti mbi zgjidhjen e çështjes çame, pranë selisë së Komisionit Europian në Tiranë. Në të kundërt, ata deklaruan se mbeten të vendosur të përshkallëzojnë protestën e tyre me të gjitha mjetet demokratike, politike e juridike, deri në përmbushje të asaj që ata e konsiderojnë të drejtë e legjitime. Pranimin publik të fajit për Greqisë, shtetit shkaktar të këtij genocidi. Dënë shpërblime për familjarët e viktimave të pafajshme, mundësim për antarët e komunitetit tonë për të vizituar toka dhe varret e të parëve. Ngritjen e lapidarëve apo monumenteve që nderojnë të vdekurit dhe të vrarët asaj periudhe, amendim të ligjeve të vitit 1970-1980, në ato nene
që ndalojnë ish shtetasit grek me kombësi shqiptare të rikthehen, realizimin e të drejtës së rikthimit në tokat e tyre, kompensimin eventual të pronave të konfiskuara. Çështja Xa mendon se për Athinën zyrtare nuk ekziston si e tillë, për autoritetet e Tiranës ajo njihet si problem. Vetë Kryeministri Berisha pa kohë më parë në një intervistë dhënë televizionit A2 në Shkup ka deklaruar se problemi Çam nuk mund të injorohet, pasi ai ekziston në kontekstin e pronave. Por pavarësisht kësaj panorame që ofrohet si nga Tirana zyrtare dhe injorimi i autoriteteve greke, 5 dekada pas asaj që njihet si masakra e fundit të luftës së dytë botërore, problemi Çam vijon ende të mbetet në një udhëkryq pas zgjidhje. Teksa Shtetet e Bashkuara të Amerikës pështojnë masat e sigurisë dhe angazhimin ushtarak në luftë kundër terrorizmit, Agjencia Shtetërore për Sigurinë e Transporte, krejt padashi, ka publikuar detaje mbi kontrollin e pasagjerëve nëpër aeroporte. Terrorizmi është një kërcënim gjigant për sigurinë e botës, e ndërkohë që qeveritë të ndryshme, sidomos ajo amerikane, reklamojnë masa drastike të sigurisë, shpesh ndodhin gabime që i bëjnë këto masa të duken si kështjella rëre. Agjencia amerikane që merret me sigurinë e transporteve, TSA, ka postuar gabimisht në internet manualin e brendshëm mbi praktikat e kontrollit të pasagjerëve nëpër aeroporte. Dokumenti prej 93 faqesh jep në detaje informacione rreth aftësive të pajisjeve që kontrollojnë përqendje metali dhe eksploziv dhe tregon shembuj të dokumenteve të identifikimit për anëtarët e Kongresit, CIA-s dhe forcave federale të rendit që patrullojnë aeroplanët. Po kështu, dokumenti tregon se kush përjashtohet nga kontrolli mëtejshëm përfshit disa politikanë dhe familjet e tyre. Materiali me informata sensitive u hoq nga interneti, por tashmë ishte vonë. Kopjet të tij ishin shpërndarë gjithandej në hapësirën kibernetike. Agjencia njoftoi se manuali ishte i skaduar dhe që prej marsit ishte përmirësuar 6 herë dhe se masat e sigurisë mbeten të forta. Megjithatë, skandali ka shkaktuar zemërim në radhët e zyrtarëve të lartë të kësaj agjencie, të cilët kanë garantuar se do të merren masat e nevojshme të sigurisë në çdo cep të vendit. Tansha Goxharis, Qiqo dhe Rediupi ju presin me komentet e këtyre ndeshjeve, ndërkohë ne kemi mbritur në fund edicionit lajmeve në tvklan.al mund të klikoni për të marrë të gjithë lajmet në korale dhe për të na ndjekur 24 orë live online në programacionet e televizionit tonë. Shikim të këndshëm, bashkë më pafshim.